Më lini ta pyes një herë. Albi! Po Luana! Jemi gati? Gjithmonë gati. Se këta... O, Zoti i madh, gjithmonë gati, kur i përdorin ta shprehjen. Unë... Se këta të mitë kanë vendosë edhe kështu një gjendje muzikore... Jo, jo kaq romantike, ju lutem, aman. Po ç'ke ti, moj? Nuk e përballon dot Alba gjithë këtë romanticitet. Jo, jo se s'e përballoj, thjesht s'e ndjej, kjo është arsyeja, thashë unë. Me po kohën, me kohën rregullohen. Atëherë. Mos mbaj shumë shpresa. Fjala për ty. Go, Albi. Kjo natë sonte, me dritën tënde, oh. Shiun përcjell. Po s'ka shi. Një gjysëm hënë, me gjysmën tënde, bën një diell. Kaq, Luana? Një diell më tha. E krijove tani Albi apo e kishe të jo, krijuar këtë? Duket që e kishte të krijuar. Në fakt, kjo është një poezi që unë ia recitoj vetes gjithmonë kur kam përballë një gjë shumë të bukur. Pra e kishe të krijuar dhe e reciton vazhdimisht. Mos harro ma.